prestigjore sa. Atëre, ne nuk kemi asnjë njoftim, jo vetëm për këtë që ka ndodhur sot dhe që po ndodh, por ne nuk kemi njoftim për asgjë. Që do të thotë, të gjitha këto akte që pretendojnë ata se janë marrë, ne nuk ne janë njoftuar. Madje, për ironi të fatit dhe ky është fakt gjyqësor që ne kemi depozituar dhe padin, edhe vetë vendimi KKT-s nuk na është njoftuar ne. Nga AZT-a na është çuar një kopje. Pra vendimi në vetvete nuk është dërguar në fillim. Pra edhe ai është me vonesë, që do të thotë, të gjitha këto procedura administrativisht janë nul, sepse normalisht çdo palë interesuar ka të drejtën të jap mendimin dhe qëndrimin e saj për çdo procedurë që i cilson interesat. Nëse ky organ administrativ pretendon të marrë një godinë, duhet të thotë të drejtën e saj ku e bazon, duhet të bëjë njoftim sipas ligjit të na thotë ne që un kam pretendime për këtë godinë në bazë të këtij ligji, këtij neni apo çfarë pretendim tjetër kanë ata. Nëse ne jemi dakord me atë, e zbatojmë. Nëse si jemi dakord, e kundërshtojmë në gjykatë, por nuk mund të vinë në mënyrë të njëanshme ta marrin. Çdo të thotë kjo. Folët për një proces nul, por ndërkohë nga ana tjetër jemi në një ditë feste, ditë pushimi zyrtar dhe institucionet shtetërore kanë mbritur në një biznes privat që sipas tyre edhe kjo ditë është ditë pune për të vepruar, siç e thatë dhe ju, në një aksion të paligjshëm. Si e quani ju këtë gjë? Unë e quaj, po është pjesë e nulitetit. Ne po ju themi që s'ka asnjë procedurë, është çdo gjë nul. Ne po ju themi që kjo drejtori që po vjen të zbatojë këtë vendim apo atë pretendim po vepron në mënyrë të paligjshme dhe i ka të gjitha veprimet nul. Ne po ju themi që policia po mbështet veprime abuzive, po zbaton urdhra të paligjshme të eprorëve të tyre dhe normalisht urdhri i paligjshëm nuk zbatohet. Pra çdo njeri që ka një detyrë të caktuar duhet të zbatojë urdhra të ligjshme, ti referohet ligjit. Në këtë rast ju po më pyesni dhe thoni po është ditë pushim. Është gjëja më minimale. Normal që fakti që është ditë pushim, ata nuk duhet të vinin. As nuk duhet të tentonin. Pse? Sepse imagjinoni tani një ditë pushim, ata thonë, hapeni derën edhe do bëjmë inventar. Me cilët punojës do ta bëjmë inventarin e? Pra, po ta marrësh në nivel praktik, është një mangësi e madhe. Dhe prandaj këto procedura ndodhin në kohë të gjata dhe nëpërmjet proceseve gjyqësore. Nëse ka një pretendim, ka rregulluar ligji këtë punë. Shkon në gjykatë ai që ka pretendim, ta kërkoj. Dhe gjykata vlerëson është i drejtë apo i gabuar. Sepse ata vinë dhe thonë është prona ime, kam një urdhër nga Ministria e Shëndetësisë. Hajde gjeje. Shkot. Pra përfaqësuesit e shërbimit social shtetëror do të tentonin për t'u futur brenda në godinë për të bërë inventarin ata e godinës. Ata duan të hyjnë me dhunë në godinë dhe pastaj se çdo bëjnë brenda, unë nuk mundet më as ta imagjinoj. Pra një institucion shtetëror i mbështetur nga policia që tenton dhe aktualisht po presin nuk e di mjetet rënda apo nuk e di se çka kanë në plan, thonë ne do hyjmë me dhunë. Pra kur punojnë si policistë, thotë hapeni derën ju dhe po se hapet ju do ta shqyem ne, tani imagjinoni ju çfarë ligjshmëri ka këtu. Procedurat janë shumë të thjeshta. Për të bërë veprime të hyrjes në banesë apo në rezidenca private, duhet një urdhër gjykate apo një urdhër prokurorie kur është çështje penale. Nuk jemi në çështje penale fare, jemi në çështje administrative. Nuk ka tagër ligjor asnjë institucion administrativ që të nxjerrë një urdhër për të futur në banesën apo rezidencën e një pale private. Pikë. Përderisa gjykata administrative nuk është shprehur ende, çfarë shkelje kanë kryer sot punonjësit e policisë dhe kanë zbatuar policia ka zbatuar një urdhër të paligjshëm, nuk e di kush e ka dhënë, zyrtarisht ne nuk na është thënë, kemi munduar të identifikojmë antarët e trupës policore me fotografi, me video dhe kemi mundur të mbajmë shënim disa numra për të cilët ato numra policie që identifikuan do t'i paraqisim ankesë dhe kallëzim në të njëjtën kohë. Pra ankesa do paraqitet në organet e prore të tyre që ndaj këtyre policëve duhet të merret mas dhe është e papërgjeshme. Pra vërtet një institucion mund të ketë një vullnet të caktuar, por policia është polici e shtetit, është në shërbim të qytetarëve, nuk është në shërbim të një individi apo të një institucioni. Dhe kjo ndodh në bazë ligjit. Pra policia duhet të zbatojë ligjin. Ja imagjinoni tani me çfarë tagër policia ka hyrë në këtë ambient. Ju e patë të filmuar nga fillimi në fund. Policia vjen kur ka një vepër penale, kur cënohet rendi dhe qetësia publike. Në këtë rast ato zonja thanë ne duam të hyjmë, do hyjmë me dhunë. Ç'pun ka policia ty me dhunë? Mbështet policia veprimet ty në dhunë? Po imagjinoni ju, keni një pretendim pronësie, një konflikt me komshiun tuaj me këtë tjetër. Mund të thrisni ju policinë që ty mbështes që ju të futeni në shtëpinë e komshiut? Provojeni, thireni. Po ju erdhi, ç'a ti them unë? Provoni me këta policë mbazë vin. Ju falenderoj. Po, i qartë. Siç ndoshta ata është përfaqësuesi, është avokati i Sembelliu Group. E kuptoj.